Vaj! Edhe të shojmë, ka kemi Lërikun. Hajde. Ha, qëre, marrë në Gjilan. Marrë në Gjilan. Po, edhe mos me taku. Në alë të jepë një mikrofon, qëtë se malja të se pon vjen. Pon vjen mazar. Mimroma, mas pari. Mimroma, keni mujtë. Kysh me orë në Gjilan edhe mos me vetë kërkon edhe mos me full kërkush për drita, na? Jo, se hona është intelektual. Hona është intelektuale. Unë e jam... Qka jete? Qasi. Dritat kaltër të mu vë ma qëtë, krejtë. Më thotë, s'ka mundësi mu ko ndryshe. Për ndryshe, e kemi një person shumë interesant. Edhe sorë që vim Gjilan është e pamundshme mos më taku me këtë fardjole. Njëse keni ardhë, mos pare. Pozitiviteti që na jep Arbëri. Arbër Amo është mësafer, mësafiri unë tjetër. Aaa, du të mja bosh ty në letrave që shtu. S'kom qare. Arbër, mirë se erdhëm. Mirë se keni ardhë, për zdët. Arbër, shka është... A s'ka ardhë mërzi për mdogët që s'këna full për dritën sonte, a? Valoj pak po, po fullëm s'tashti, e zavendësojmë, e plëtsojmë normën. Po mdogët, ju ka ardhë fërë diçka i nati, keni prish punë diçka me dritën, a? Hë? Fërë? A ka pas një humbje që tashtë, a që ka ndodhë diçka? Po është, na dhe kur hupëm, dyqysh hupëm me krenari. Viktoria Pëllxheni, do me dhoni, e kemi madhi Qekijes, se këtu nga për Kosovë, do me dhoni, u bo pak problem me mujtë dritën. Arbër, po du me ta bo një pytje, për posë që jemi dritën, a jemi double gina me shtachin. Këtu në herë, kër u konë kjo tim nga për Gjilan, do me dhoni, u konë... Italia vogël, para më doa, këtë kjerët e Zhenevës jenë. U konë edhe një grupi tretë, KFE, kanë thonë. Ja, spedic. Katë frynera. Po më doke këtë që këtë rejta, katë karo ma mirë. Edo në qatë jo këtë qëtë. Ajo në halo këtu grupet për ndryshe, u këfyna pet pantolat e gjonë, Gjilani ka mojt në Prishtinja, nëse mu veshim gosht, të në Gjilani halo veshin gjënë. A u kënë qashtë? Qashtë u kënë gjëtë. E kanë bojt, do më thonë, një par tre ditë të trepit këta. Edhe gjeleratat kër vishin me studiu prej Gjilanit në Prishtin, kanë orë me stilin e njejtë, do më thonë. Edhe kanë posë shumë shtirë me u përshtot, atje. Dere kanë dollë për Gjilanzime. Ode me të dukë sa të gjone. E qështë është ajo forja kurës për me dollë në Gjilan, se të thonë nuk je i Gjilanit? Oshë një ditë e jove, se e dje dhe që të karakteristikë shumë interesantë është. Kur zëbën me dollë në Gjilan? Po, me dollë me pikove, se dojnë është ditë. Jo se, ka një ditë shumë dhe qanë të asë dollë i kërkush kush dhe në Gjilan, dhe një asë asë zëbën me dollë. Që to së pëndishë. Së pëndo me kalëzu, se pëndë mirë pëndim, për që apë të vjeti. Arbër, hajde se pëndonë për Gjilonin, a si pëndonë me full shumë për dritë. Tregona, edhe pësonës qyri futbol, as lidhje s'kam, po i falenderona Lërikut për...